Amataj, bashkohoni me avokat Sagrenin për ta bërë qarrimin. Zoti Sagren e ka gjithë në aspektin procedural. Nuk merret fare me Fredi Belerin, fare nuk është një dashamirës. Ja konfirmoj. Edhe në njëjë personazh që kam thënë, nuk është dashamirës për Belerin, por e ka në aspektin procedural. Nuk e vënë dyshim afilitetin që mund të ketë ai ndaj zotit Beleri, por ne tani po flasim për një individ i cili është nënshtruar ligjeve të Republikës. Janë caktuar masat e sigurimit, është lënë arrest me burg. Është bërë kërkesa për zvendësim mase, janë rrëzuar këto kërkesa. Ka shkuar çështja deri në gjykatë lartë. Dhe gjykata e lartë ka parë që nuk kemi në kushtet e caktimit një mase tjetër sigurimi. A janë të drejta apo jo vendimet e gjykatave? Ne si juristë kemi mësuar që vendimet e gjykatave nuk interpretohen, por ekzekutohen. Dhe në qoftë se qëndemi në kushtet e shkeljeve procedurale, unë nuk mendoj se kalimi i gjithë këtyre stadeve dhe kalvarit gjyqësor nuk do ta kishin vënë re se kemi të bëjmë me shkelje procedurale. Unë di dhe flas për aq sa di. Unë di që ka pas një aksion të simuluar, di që është vërtetuar që ka pasur tentativë për shitje dhe blerje të votës dhe di që zoti Beleri në gjithë këtë veprimtari ka qenë në djeni dhe ka qenë i pranishëm në momentin ku do bëhej shkëmbimi i lekëve. Unë kaq di. Unë nuk e njoh dosjen që të them ka shkelje procedurale apo jo. Nëse do më pyesnit, a është masa e sigurimit e përshtatshme në raste të tilla, unë si jurist dhe si avokat do them jo, por duke qenë se gjykatat tona janë gjykata të cilat arrestin me burg e kanë bërë si buka me djathtë,